Ministri Arsimit Arber Ademi sot nuk precizoi nëse për shkak epidemisë të morbileve në territorin e qytetit të Shkupit do të vazhdohet pushimi ndihmëror i nxënësve me qëllim të mos shpërndahet kjo sëmundje ngjitse. Ademi deklaroi se në prag të gjysmëvjetorit të dytë në shkolla situata e epidemisë po ndiqet me kujdes dhe do të reagohet në mënyrë adekuate. Po e ndjekim situatën. Konkretisht ajo që duhet të ndërmerret nga ana jon si institucion kompetent do të ndërmerret duke patur parasysh mbrojtjen shëndetësore të më të dashurve tan, të fëmijëve tan, padallim nëse janë në shkollim fillor apo në objekte parashkollore. Në koordinim jemi me shëndetësinë, punën dhe politikën sociale, me qëllim që të gjejmë zgjidhje ligjore me të cilën do të nxiten të gjithë prindërit të vaksinojnë fëmijët e tyre, duke patur parasysh se shkollimi fillor është i domosdoshëm dhe i paraparë me kushtetutën e RM-së.